Jemi të zhgënjur që vëmëro dhe pëmëneja e shë e barazin si kushtëzim dhe refuzon idet progresive, kështu tha zëdhëndësi BDI-s Arber Ademi në konferencë për media të mbajtur para selisë së opozitës Macedonase. A i potencoj si idet progresive, mes të cilave është edhe zgjedhja presidentit në kuvent, e kanë në program zgjedhore të partis që nga viti 2014 dhe po e zbatojnë hap pas hapi. Jemi të zhgënjur që vëmëro dhe pëmëneja e shë e barazin si kushtëzim dhe nëziton, si gjithmon, të refuzoj idet progresive për shkak të robërisë së mendjes konservatore në dominimin e imaginuar etnik në shtetin e përbashkët. Prandaj, shqiptarët, Macedonasit dhe të gjithë qytetarët e tjerë masivisht duhet të japin mbështetjen e tyre të qartë kandidatit Dr. Bujar Osmani. Na duhen të gjitha votët për të mundësuar ndryshimin e kushtetutës, si për presidentin, ashtu dhe për ndryshimet kushtetuese që dalin nga marrëveshja për fqinjësi të mirë për të ecur me vendosmëri drejt bashkimit evropian. Ky është një shans fitues edhe për VMRO DPMN, edhe për LSDM-n dhe për të gjithë qytetarët dhe ky do të jetë qëndrimi i BDI-s si për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, ashtu dhe për zgjedhjet parlamentare. I pjetur për nënshkrimet e mbledhura për kandidatin e nominuar për president nga radhët e BDI-s, Ademi theksoi se Bujar Osmani vetëm gjatë ditës së djeshme ka mbledhur rreth 4000 nënshkrime. Do fqera poplat ne za kandidaturët na Dr. Bujar Osmani. Që dje pas dite, për kandidaturën e Dr. Bujar Osmanit, u nënshkruan shumica e qytetarve, kështu që në rangun e parë, shumica nënshkrimeve të mbledhura janë rreth 4000 nënshkrime vetëm në ditën e parë. Ademi tha se grumbullimi i nënshkrimeve për kandidatin e tyre Bujar Osmani do të vazhdoj edhe në ditët në vijim, që të kenë mundësi të gjithë qytetarët të japin mbështetjen e tyre.